Në prag të përfundimit të mbikëqyrjes së pavarësisë së Kosovës, lideri i vetëvendosjes Albin Kurti i drejtohet me një letër të ashpër ambasadorëve të vendeve të Kuintit. Në përshkrimin e gjatë që i bën situatës në vend, Kurti thotë se deklaratat për fundin e pavarësisë së mbikëqyrur janë mashtrime dhe se 10 shtatori nuk është një ditë për t'u festuar, pasi zbatimi i planit të Atisarit ka pasur efekte të dëmshme për Kosovën. Sipas tij, plani ka institucionalizuar ndarjen etnike në vend. Plani ka krijuar autonomi territoriale për minoritetin serb në Kosovë, që përbën 5% të popullsisë në 20% të territorit. Ai ka krijuar kufi të tjera autonom për rreth zonave të shumta ortodokse, të cilat i ka përcaktuar si pronë të kishës ortodokse serbe me seli në Beograd, shkruan Kurti. Kreu i vetëvendosjes shpreh shqetësime dhe për misionin e Uleksit, që sipas një marrëveshjeje të re ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe Bashkimit Evropian, do të qëndrojë deri në vitin 2015. Pas 10 shtatorit 2012, sipas tij, institucionet e Kosovës do të vazhdojnë të jenë të varura nga misionet ndërkombëtare. Përveç kësaj, ne përballemi me kërcënime të vazhdueshme ndaj sovranitetit ton politik nga Serbia dhe me një kërcënim shumë shqetësues ndaj sovranitetit ekonomik nga një proces i korruptuar i privatizimit, thot Kurti në letrën e tij. Vendi sipas tij ndodhet në një pikë kritike në mbijetesën e shtetësisë. Nuk është koha për festime të rreme, të cilat janë duke u përdorur nga elita jon politike e korruptuar dhe e diskredituar për të zgjatur jetën e tyre në pushtet dhe për të mashtruar mizorisht popullin ton, përfundon letrën kreu i vetëvendosjes.